E papritur, prishet një misi shumë e ngusht mes dy ish konkurentve shumë të njohur, Andi Shehi dhe Mevlan Shaba. Andi në një intervist është pyetur nëse këtë do të zgjithte mes Mevlanit dhe Adheut dhe përgjigja e ti ka habitur të gjithë. Andi tha se nëse kjo pyetje do t'i bëhe pak komo për para. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai do të nxehe, madje të thoshte pse e kanë thënë Adheun pasi me Mevlanit, nuk e zëvendëson askush. Por në këtë kohë që flasim, ai do të zgjidhte Adheun pasi me Mevlanin ka patur një hatërmbetje. Dhe gjërat janë ftohur dhe nuk janë më si më parë. Në anën tjetër, Mevlani nuk ka folur kurrë për arsyet e prishjes së kësaj miqësie. Thank you.